Miqtë dashur, përshëndetje, mirë se vini në programin Zigzag edhe për ditën e sotme. Është kënaqësi që takohemi me ju në këtë orë të ditës në këtë takim të drejtë për drejtë. Sot kemi përzgjedhur një temë e cila besoj se është interesante për të gjithë shqiptarët, për të gjithë ata që le të themi e kanë për zemër traditën, kanë për zemër albanologjinë. Do të flasim pikërisht për eposin e kreshnikëve, për eposin e veriut. Do të kemi mundësi që me miqtë tanë të tregojmë më shumë për të ditur më shumë veçanërisht brezi i ri. Dhe në fakt ne spuntëm për të realizuar këtë emision ne kemi marrë pikërisht edhe nga një libër i cili vjen nga poeti Jack Martinaj në bashkëpunim me Frederick Turner. Jack Martinaj është prej shumë vitesh jeton në Amerikë, i ka ardhur pikërisht për të publikuar këtë libër për të gjithë shqiptarët. Dhe ndoshta për të folur më shumë do të na vlejnë minutat në vazhdim. Mua s'më mbeti gjë tjetër vetë se të filloj të prezantoj të ftuarit tan, të cilët i falenderoj që kanë pranuar ftesën tonë, duke filluar me profesor doktor Gjovalin Shkurtaj, gjuftar. Mirë se erdhët, kënaqësi që jemi së bashku. Vazhdoj prezantimin me zotin Nikolas Pathari, shkrimtar, kryetar i Klubit të Shkrimtarëve dhe Artistëve Durrës. Mirë se erdhët. Kënaqësi së bashku, që jemi së bashku. S'mund të mungonte poeti dhe studiuesi Jack Martinaj. Mirë se erdhë Jack, e bër një rrugë mjaft të gjatë për të ardhur në Shqipëri dhe për të sjellë këtë vepër përpara shqiptarëve. Faleminderit. Do të kemi mundësi të flasim më shumë në minutat në vijim. Dhe zoti Muj Buçpapaj, publicist poet. Mirë se erdhë zoti Buçpapaj, kënaqësi që jemi së bashku. Mirë, do të na shoqërojnë me tingujt e tyre me numrat artistike dhe Alban Tahiri dhe Quentin Prodan. I përshëndesim. Mirë, Jack, një rikthim pas shumë vitesh në Shqipëri dhe një rikthim i bukur, le të themi, një rikthim i cili ka të bëjë me patriotizmin, por sigurisht edhe me profesionin tuaj. Po, natyrisht me të dyja, unë mendoj më tepër me profesionin, sepse patriotizmi është diçka instinkte për malësorët, besoj edhe për shqiptarët. Por megjithatë, në profesion si pedagog që jam i letërsisë botërore në Amerikë, gjeta mundësi që studentëve të mi të jap diçka që do të ishte ndryshe nga që janë mësuar deri tani për të parë në letërsinë botërore. Pra një farë freskie që kishte dhe një arom veriu, por dhe një, si të thuash, një dimension tjetër të letërsisë botërore që ata akoma nuk e kishin eksploruar si studentë. Sa interes shfaqin këto tradita, këto momente kaq të bukura të popullit shqiptar, të eposit të veriut, pikërisht për këto popuj kaq të mëdhenj, për popuj si që janë Amerika edhe vëndet të tjera, pse jo? Po, gjithë popujt kanë kuriozitetet e tyre. Shqipëria, eposi i veriut, është diçka e veçantë dhe kjo ka kuriozitetin e veçantë brenda saj. Dhe unë mendoj se amerikanët nuk janë të interesuar veçanërisht për eposin e veriut apo për Shqipërinë, por sidoqoftë duke i parë ata në kontest në vende të tjera të botës, janë të interesuar dhe mendoj se e vlerësojnë eposin tonë, letërsinë tonë dhe gjithë Shqipërinë. Ju vetë pse ju ngacmoi eposi i veriut? Ua e para sepse jam nga veriu. Dhe e dyta sepse eposi i veriut unë mendoj se janë rrenjët e kulturës shqiptare. Dhe nëse sot ne shohim lulet dhe frutet e letërsisë dhe të artit shqiptar, unë mendoj se kanë ardhur nga eposi i veriut sepse unë mendoj se në kulturën shqiptare nuk mund të shkojmë më thellë se sa eposi i veriut për të gjetur rrenjët tona. Zoti Buçpapaj, mendoni që është një letërsi heronjsh, eposi i veriut, eposi i kreshnikëve, apo mund ta kategorizojmë edhe në një formë tjetër? Mund t'i japim një lloj tjetër kategorizimi? Është një letërsi heronjsh, domethënë siç është në përgjithësi letërsia epike evropiane që fillon me Odisen, me Homerin, siç janë këngët e Rolandit, siç janë këngët për Sindin në Spanjë, Chanson de Roland në Francë, siç janë eposi gjerman e kështu me radhë, pra është këngë e heronjve, megjithatë eposi shqiptar, domethënë ka karakteristikat e veta, ka heronjt e vet, mund t'i themi shumë të veçantë, që lidhet më shumë domethënë me eposin greko-romak se sa do luftimin që bën me eposin slav, kryesisht me eposin serbo, bosnjak apo kroat, i cili ka marrë debat dhe do të marrë në të ardhmen, por unë do të thoja se përkthimi që i ka bërë profesor Jack Martinaj bashkë me Frederick Turner, një akademik i shquar i botës letrave, por edhe i shkencës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo edhe i botës anglo-saksone, është një shërbim i madh që i bëhet kulturës së kombit shqiptar,
Dhe unë kam patur rast për të shkuar në Universitetin e Rishlandit, ku jep mësim Gjeka, jam takuar me Tarin, po edhe me Eduard Grasina dhe profesor tjerë të shquar dhe të nivelit botëror dhe me zënë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe të shose me çfarë dashurie dhe respekti e kanë rrëthuar Gjekën, njëherë si ish studentin e tyre dhe tani si kolegë. Mund të themi që është një shërbim dhe mund të quajmë pa frikë një ambasador të kulturës shqiptare, një treg të madh të kulturës që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbi 300 milion. Ministria Kulturës Kosovës e ka bërë kërkesën pranë UNESCO-s për ta pranuar edhe ciklin e Krishnikëve apo këngët e Krishnikëve si pjesë të thesarit të trashëgimisë kulturore, ashtu siç është një tjetër vlerë e çmuar e kulturës tonë, isopolifonia. Pra është një dhuratë që Gjeka dhe Turner i bëjnë, domethënë kulturës shqiptare dhe promovimit të saj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është edhe një kartë akoma më shumë në dorë të njerëzve të administratës kulturës së Shqipërisë që ta paraqesin pranë UNESCO-s, do të ishte një gjë e mrekullueshme që ata ta lexojnë në variantin më të sofistikuar në anglisht me një tekst nivelit akademik të shkëlqyer, sesa mund të jetë një përkthim profan që mund të bëjë një përkthyes si një ministri. Pra, është në kohën e duhur. Kanë përkuar si dy ndërmarrje paralele, njëra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe njëra në administratën shqiptare, por që i shërbejnë shumë, domethënë njohjes së kulturës shqiptare dhe sidomos promovimit në librarinë amerikane, në nivelet universitare dhe akademike amerikane. Mirë, profesor, prej sa kohësh është në vëmendje eposi i Kreshnikëve, eposi i Veriut në studimin albanologjik, le të themi? Besoj se eposi i Kreshnikëve, sidomos këtë vit, ka një vit gati për bëhet, që kur u bë konferenca ndërkombëtare në Prishtinë, organizuar në bashkëpunim me Institutin e Kulturës Popullore dhe me Institutin Albanologjik Prishtinës, është folur shumë, është tashmë e njohur që eposi i Kreshnikëve ka vlera të mëdha. Unë në vjet dërgova kumtesën, por nuk munda të merja pjesë për motive subjektive, shëndetësore, por kisha shkruar shumë çka dhe midis atyre që kam thënë, mendoj ta them sot në këtë rast që po flasim edhe për eposin edhe për ata që i thurin fjalë miradije eposit, eposi i Kreshnikëve ka një vlerë të paktën sa një lëndë mësimore në universitetet humane, dhe unë shpeshherë kam thënë studentëve që vinë për dhënë dialektologjinë, në qofë se keni lezuar eposin e Kreshnikëve, jam i bindur se kaloni edhe pa u pyetur. Sepse aty ka fjalën e bukur, ka figurat më spontane dhe më të qelluara, ka fjalë që i kuptojnë të gjithë dhe eposi i Kreshnikëve besoj është e para kojine mbi dialektore dhe kështu ka quajtur edhe albanologja e shquar Agnja Desnickaja shumë vite më përpara në librin e saj Nat dialekt një formë i albanskave jazika, format mbi dialektore të gjuhës shqipe, dhe unë mendoj se eposi u ka dhënë model edhe shumë shkrimtarëve, jo vetëm atyre që janë nga Malësia, si që janë në këtë rast Nikola, miku imi vjetër, me cilin ndoshta po të mos kishim marrë rrugën e letrave, do të kishim qenë dy këngëtarë me lahut e për më e krahët. Si që është Gjeka, cilin sot u takuam këtu, por është në ato figura që Malësia jonë janë njëhë për mirë, reshtat që ka shkruar, parmërëm më shkruan të në e-mail një Gjek tjetër, Gjek Gjonaj nga Ulqini, bashkë vendas i Yni, i cili nga Spitali Tivarit, ku është shtruar për një paralizë të parakoshme, me të regon pikrisht për gëzimin që kanë dierë dhe fjalët e mira të miradijes që kanë thënë për përurimin e librit të Gjekës në Enë Trevat e Malizi, për cilin pa me kërurike. Pra, unë mendoj se eposi i Kreshnikëve është një gur i çmuar, cilin duhet ta lëmë, ta ruajmë të mos i bjerë pluhur sipër. Është një përmendore kulturës gjuhës, është një gur ku kanë marrë edhe më të mëdhejt e letrave shqiptare, por përmend vetëm dy prej tyre, Gjergj Fishtën dhe Ndrej Mjedën. Unë kam thënë, edhe kam shkruar në disa reshta që kam botuar, që para se sa të kishim vjershin e bukur të Mjedës për vajin e Bilbylit, një vaj tjetër shumë të bukur e kishte dhënë populli me ajkuna Kjan Homerin. Vajtimi i ajkunës për Homerin është pikrisht ajo që thotë mirë Bilbylat djalin po e vajtojnë.
me këtë gjuhë mallështore që ka eposi, un jam i bindur që çdo gjuhëtar si un, jo vetëm në moshën time, por ata që janë shumë më të ri do të kërkojnë edhe shumë vite për të pasur mundësi që të vënë në letër gjërat e bukura që gjejnë epos krishtik. Mirë, në fakt zoti Spathari mund ta quajmë si një pasuri të kombit ton. Kështu un fillimisht do të jap këtë librin ku ka një kapitull për eposin e krishtikëve. E dyta, mendoj të hinë një qikë edhe më në brëndi të eposit. Popujt që gjenerojnë epose, pa dyshim që janë popuj me një kultur të lashtë. Dhe për këte duhet jetë aqë krenar, sa që janë Mesopotamët me epin e Gilgameshit, sa që janë greket e vjetër me Iliadën dhe Odisen, dhe popujt tjerë. Shqipëria është një vend i çuditshëm që ka jo një epos, po dy epose. Eposin për cilin po flasim sot të krishtnikëve, që është godina më mallështore e poezisë të vjetër popullore, por ka edhe eposin e Fishtës.